Nuk ndoqi dot ëndrrën e tij për të studiuar në Akademinë e Arteve dhe sot është polic bashkiak në Lezhë, por ja Gegaj e vazhdon pasionin e tij në një formë tjetër, këngët popullore që krijon, debuton e i publikon në YouTube. Pasioni i tij është muzika popullore, por kohën më të madhe ja kushton policisë bashkiake të Lezhës, ku edhe punon prej disa vitesh. Dëshira për këngë ka lindë që fëmijëri, që në shkollë, shtëpi, me shoqërinë. Sigurisht atëherë ishte një kohë pak e vështirë, nuk ishte gjitha mundësitë për të kënduar me vegla muzikore ose për të vazhduar në shkollë muzike. Dhe ajo, disha një detaj shumë i rëndësishëm, ishte që unë këndojshë këngë folklorike, por i kisha pa një vegla muzikore. Dhe të thuj se ishin si kënga labe. Që në fëmijëri, muzika është pjesë e pandashme e 40 vjeçarit Ja Gegaj, nga Mirdita dhe me banim në Lezhë, punën dhe pasionin ishte të lidhura me njëra tjetrën. Muzikën nuk jam dua kur nga muzika. Kam punu me disa vite me DJ. Me shikojnë me një sy tjetër, me një sy ndryshe. Bilet shumë me më bëjnë pyte, po pse me policinë ti nuk vazhdon muzikën? Janë dy gjëra të ndryshme, por të unë i bashkon një qëllim. Një qëllim vetëm që është shërbimi. Ndoshta me muzikën është pak e vështirë për të punuar me ta se do një investim. Dhe sa është diçka e bukur se i je duke shërbyer gjithmonë në komunitetin dhe në gëzime familjare, pra unë e quaj një shërbim. Edhe pjesa e policisë pastaj është një punë tjetër, por edhe kjo është një shërbim komunitetit. Ja Gegaj nuk ka marrë pjesë në kompeticione apo koncerte. Ai këndon në gëzime familjare, ndërsa të ardhurat i siguron nga puna si efektiv në policinë bashkiake të Lezhës. Lumë kushdo në vendin e vetë, është diçka një mesazh, jam mundu të jap një mesazh për gjithë ata të rinj që largohen nga Shqipëria. Sigurisht si punoj për policinë bashkiake të vazhdoj, se kam me vullnet dhe kam përkushtim. Ndërsa muzika do pak investim, thjesht do ngelet si një dëshirë, si një pasion që e efemerisë.